Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në Report TV ku ditën e sotme do sillim historinë e një vajze e cila është larguar nga banesa e saj, është dukur në rrethana misterioze dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion. Bëhet fjalë për Mimoza Kalmin, aktualisht është 45 vjeç dashur miq. Ajo është larguar nga shtëpia për herë të parë në vitin e largët 1996 përpara 28 viteve, por kontaktin e fundit me familjen e ka pasur në vitin 2008 dhe nuk dihet më pas se çfarë ndodhi me fatin e Mimoza Kalmit. Me mua në studio është motra e saj, Ëngjëllushe, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Përshëndetje, urime për emisionin. Do ulem dhe unë dhe sot së dyja do të flasim bashkë në studion e emisionit Pa Gjurmë për historinë e motrës tuaj pasi një informacion që kam bërritur, një zonjë që ka shkruar nga shteti italian që tregon se jam e humbur dhe kërkoi familjen time, ju ka ngritur të vini nga qyteti juaj i lindjes për të ardhur me urgjencë në Tiranë, për të qenë prezent me mua live në Pa Gjurmë dhe bëhet fjalë pikërisht për këtë zonjë që shikojmë në foto. Po. Ajo quhet Aida sot, thritet Aida. Tela. Tela, Aida Tela. Tela Aidi. Ndërkohë që flet shqip, është shqiptare dhe është e humbur. Shkruan shqip. Pra, flet shqip, shkruan shqip, është shqiptare dhe jeton në shtetin italian, është e humbur, ka treguar se është rrëmbyer dhe nuk mban mend asgjë, por shumë detaje, mosha, disa detaje të tjera që do t'i themi pas pak, përkojnë me motrën tuaj Mimoza Kalmi. Përpara se unë të filloj historinë e motrës tuaj, dua t'ua bëj juve direkt të pyetje. Nga fotoja që kemi e Mimozës që është realizuar në vitin 1996 dhe padyshim është bardhezi, cilësia nuk është e mirë, por ti e kujton fare mirë portretin e saj. Ka ngjashmëri me foton e kësaj zonje? Kur e pash foton, thash edhe është nga floku që ka hedhur se kshu e mbante floku, edhe pak këto, të këtu. Pjesën e mollzave, me mikës së fytyrës. Nuk përcaktoj dot atë deta. Ka kaluar 28 vite. Po, nuk e përcaktoj dot. Po, kur e kam treguar njerëzve të mi, më thonë që ajo është. Unë uroj që tjetë motra juaj dhe ne sot do bëjmë të pamundron që të lidhemi live me këtë zonjë për të mësuar historinë e saj, çfarë ka ndodhur me jetën e saj dhe çfarë kujton ajo nga Shqipëria. Ndoshta ndonjë detaj më shumë mund të na çojë direkt tek motra juaj Mimoza Kalmi, por fillimisht e dashur Ëngjëllushe, më lejo të prezantoj një material, një kronikë që ne kemi përgatitur për motrën tuaj, si u zhduk, si humbja e kontaktet me ju dhe më pas dashur miq rikthehemi në studio. Mimoza Kalmi, pa mbushur 18 vjeç, largohet me të dashurin e saj nga Kuçova në drejtim të paditur, duke humbur çdo kontakt me familjen e saj në Berat. I trembur, baba i vajzës bëri denoncim në polici pa kaluar 24 orë nga ikja e saj, por fatkeqësisht, të bijën nuk e ktheu dot në shtëpi. Nga kërkimet e para, ata mësuan se Mimoza kishte 2 muaj që ishte dashuruar me një të ri dhe ky i fundit e kishte dërguar në Itali dhe i gjithë frika ishte se mos e trafikonte. Ditët po kalonin dhe ende familja Kalmi nuk kishin një lajm, ndaj nisën të kërkonin kush ishte personi që e mashtroi dhe e ndau nga familja. Trokitja në familjen e djalit në Kuçov nuk hodhi dritë mbi fatin e të res, prindrit e djalit nuk treguan asgjë, madje ata kishin humbur vetë kontaktet me të birin dhunues. Nga çfarë mësuan, jeta e vajzës së tyre ishte në rrezik pasi djali që ajo dashuronte ishte dhunues dhe në qytet njihej si djal problematik. Trokiton kudo, një baba e nën që nuk reshton kurse qari për të bijën, që fatkeqësisht Mimoza e tyre figuron edhe sot e humbur. Pas 12 viteve, Mimoza Kalmi shfaqet në Greqi, ku mbesa e saj fare rastësisht e takon, një takim që do të zjaste vetëm pak minuta, por tezja nuk shfaqi interes për familjen e saj në Berat, ku nuk pyeti për askënd. U largua për së dyti, duke mos lënë një adresë. Sot Mimoza Kalmi ka mbushur 45 vjeç dhe familjarët, që prej vitit 1996 nuk e kanë parë. E dashur Ëngjëllushe, 28 vite që nuk e ke parë motrën. Jo. Dhe 17 vite që le të themi janë gjurmë dhe saj të fundit në shtetin grek. Kemi marrë vesh. Unë dua ditën e sotme të të pyes, sepse teksa po dëgjoje kronikën që kishte përgatitur Gjilda Durishti, i mbushë syt me lotë.
Odeta, nuk e di, ca më thonë, pse e kërkon, ca më thonë kërkoje. Po zemra ime, vetë e di, me zi po duroj, dhe asa i shkrova që më shkroj mua, ta që unë nuk e di si kush është, se ishte anonim, po unë i shkrova të pak të më trego kush je, se me zi po pres, më ka thënë më prit në qershor, më ka shkruajtur. Unë e kuptoj që familjes tuaj i mungon Mimoza. Nuk e di se kush është. Juve ju ka marrë malli? Ka marrë sa vetë e ti. Edhe doni të mësoni çfarë ka ndodhur me fatin e saj. E kam rritur vetë, kam thënë përpara që e kam rritur vetë. Kur ishte e vogël. I kujtohet dita kur u largua nga shtëpia? Sepse është pak e habitshme, është larguar me një djalë dhe ju për herë keni dyshuar që mund të jetë trafikuar. Unë isha martuar edhe kur vajta mora vesh, atëherë s'kisha as telefona. Po. Kur vajta atje mora vesh, që këtu këtu ka ikur, vajti babi kërkoj. Si ishte? Si ishte larguar motra? Çfarë ju ka treguar nëna dhe babai në atë kohë? Ai ka qenë 17 vjeç, ende pa mbushur 18 vjeç. Mamaja la vogël atë po babi. Po, familjarët. Ajo që shikun darkë. Se me ka iku, nuk e di, pasaj pas një muaj ka vajtë babi të shtëpia, e ka kërkuar. Të shtëpia e kujt? Ati çunit. Pra, ju e keni mësuar që e u largua me një djalë? E dinim se ajo që e donte atë djalin, edhe babi vajtë të shtëpia. A i djalë ishte, banon të afer jush? Afer është firma me fshatin tonë, atje. Fshati juaj quhet? Tapi. Në Tapi. Por. Pra, bëhet fjalë për zonën e Tapis, ku ju jetonit dhe... Ajo është firma partizane, ne ishim Tapi. Edhe janë afër. Motra juaj në atë kohë kishte nisur njohje me këtë djalë. Po, edhe këta nuk donin as babi as vllaj. Ajo thoshte e dua. E mori iku pastaj. Vajti në shtëpi, mbajti gati 2 muaj në shtëpi ai, vajti babi lajmëroi dhe policinë e morën. Pra ditën që u largua nga shtëpia e dashon gjellushe që t'i japim këto detaje se janë shumë të rëndësishme. Se ishte larguar në darkë, se unë nuk e di mirë se unë se isha e kuptoj. Por ditën që u largua nga shtëpia, jo se ishte humbur, ajo shkoi te shtëpia e djalit në fjalë. Po, dhe qëndroi atje. Ndaj 2 muaj atje ajo. Mund të dim kush është të djali në fjalë? Qazim Bani. Qazim Bani. Po, ka marrë vesh tash që kanë dhurur dhe emrin. Po. Pasi vajti në familjen Bani, baba juaj shkoi e gjeti Mimozën dhe çfarë ndodhi? Çfarë i komunikuan familjarët? Radhë lajmëroi policinë, ai vajte e mori policia në shtëpi, e çoi tek rajoni, atje kishte thënë që ne duhemi të dy. Pasaj vajti babi në shtëpi për ta kërkuar që ta merrte, ke parasysh që ta merrte sipas tradisë ta merrte në shtëpi. Se në i farë mënyre u martua vajza, u largua nga shtëpia, ashtu u rëmbyë dhe... E vajti babi ta merte ta bindë në shtëpi, ata thanë që nuk, se ne nesë të ikim në Itali. Nuk, ashtu, nuk e japim, tha. Tha djali në fjalë? Po, se ne të ikim nesër, kështën. Por baba juaj, kur gjoj fjalën që do ikte në Itali, besoj kanë qenë vitet e të vështira. Një pjesë e mirë vajzave shqiptare në ato vite. 96, 96. O pra, 96, 97, deri në vitet 2000, një pjesë e mirë vajzave shqiptare janë trafikuar. Baba juaj në atë kohë, arriti ta kuptonte që largimi drejt Italisë do shkëpuste kontaktet me vajzën, apo e besoi djali në fjalë që ai e donte Mimozën dhe do shkoni për një të ardhme. Gjithsesi laj se pranoi edhe vetë ajo që nuk sa ardhur. Se shpron kristian që nuk vi, edhe vetë. Se do ikim nesër. Edhe policia kishte thënë unë e dua. Dhe kështu u nis drejt Italisë. Se që shiko se me qa iku... Ne unë kërkes për Italië. Do shta me gomone dhe me skafe që nisëshin... Nuk e ti, në atë kohë ashtu ikë. Masivisht nga qyteti Vlorës në ato vite. Nuk e ti, nuk e ti. Por në momenti që Mimoza i tha babaj që do nisë drejt Italisë me djalin që ndonte, pikërisht me Qazim Banin, më pas çfarë ndodhi? Ju humbët kontaktet, por unë besoj që babai juaj ka shkuar sërish te familja Bani, ka kërkuar. Babai, siç mora vesh, babai kishte folur një 3-4 herë në telefon me Mimozën. Me Mimozën. Nga Italia. Nga Italia. Po, çfarë i kishte thënë Mimoza? Tashi unë nuk e di, se edhe babi nuk na tregonte të gjitha me fjalë. Edhe pas e kishte shkëputur lidhje me babi pastaj. Motra tjetër merr numrin e telefonit babit, edhe merr që andej i thot ku është Mimoza? I thot atij djalit. Po, Qazimit. Qazimit. I thot ai thot unë e lash Mimozën te shtëpia kur erdha se isha në Zvicër, kur erdha që andej nuk e gjeta. Ka deklaruar djalin në fjalë. Po.
Edhe ajo foli pastaj që ku e le ku i foli atia. Qysh e le vetëm qysh. Edhe pastaj ne nuk dëgjë. Vinte shtëpia vllajt kërkojnë numrin e motrës tjetër se kishin thënë që na ka ikur. I vllajtia, i vete te shtëpia e babit, i di thotë tum mos kishte vajtur në Greqi. Po, e kuptoj. Se motra tjetër ishte në Greqi. Edhe... Pra, dy vlezrit e familjes Qazimi kanë marrë motrën tuaj dhe kanë udhëtuar drejt Italisë. Se kanë qenë të dy vlezrit. Pra, tashi, Qazimi... si pas atyre të dy. Si pas informacionet të dy. Kanë qenë në Itali, Qazimi po, me vllajin, po, të cilët kanë marrë mimozën dhe kanë çuar në Itali. Në momentin që ajo kanë mbritur në Itali, ka telefonuar babain 3-4 herë dhe i ka dhënë lajmin që kanë mbritur shëndoshë mirë. Në një detaj më shumë nuk dini asgjë. Unë nuk di asgjë atje atë, kaq di. Por babai jeton është? Po jo, babi po bën 9 vjet që ka vdekur. Ah, që është larguar me një breng besoj. Mami po bën 33. Babai nuk tregoi asnjëherë telefonata që realizoi me vajzën? Jo, mua jo, motrës tjetër kishte treguar. Po pra, po mi trego, çfarë kishte thënë? Jo, nuk e di se çka ka thënë, po për këtë, për numrin e telefonit që i mori, që ia dha asaj, kaq di. Që foli ajo me Çunin në telefon. Ndërkohë, motra tjetër ka folur pikërisht me familjen, me djemtë e familjes Bani, të cilët ata i kanë kërkuar numrin e telefonit të motrës në Greqi, mos Mimoza kishte ikur dhe kishte vajtur jo, në Greqi. Jo, ata kanë ardhur në shtëpi e vllajt, kishin kërkuar numrin, mos që të jep numrin asaj të Greqisë. Se mos, se mos kishte vajtur ajo atje. Mimoza, por ndërkohë Mimoza nuk ishte shkuar atje. Jo, Mimoza deri më sot as ajo di as unë, nuk dim gjë. Por personi në fjalë tha që unë u largova drejt Zvicrës dhe e lash vetëm Mimoza. E gjithë kjo ishte historia dhe kështu ai hoqi dhe përgjithësit për të thënë që humbi Mimoza dhe unë nuk di gjë. Po. E pasaj mbas 12 vjetës që takoj të shupan në Greqi përse ja. Por, do ndalemi, të viti 2008 është një tjetër moment shumë i rëndësishëm ku shfaqen gjurmët e Mimozës nga Italia në Greqi. Por nga viti 1996 dhe në vitin 2008 që ju keni dyshime sa e mbriti në Greqi, ju nuk morët asë një lajmë, asë një informacion? Jo. Por djali në fjalu, rikthye nga Italia? I vajta njërë të shpia edhe ati e takova vetëm tjemën. Doli te porta, e më tha mua, vajta me burin aty te porta. Po. Edhe tha, djali im tha, kam dy djem tha, u mora vesh që kishte tre më pas, po, kam dy djem tha, mos pa qas një tha. Djali tjetër e kanë kapur sot, e ka kapur Interpolin në Itali, tha, është brenda tha, a i po bedhe 10 brenda tha. Flasim për Qazimin. Pra. Si shta kjo, le të themi, jema. Ish partneri i motrës tuaj, ishte arrestuar nga policia dhe kishte vite që ishte në burg. Po. Kurse i vllai tha për të vllan, për djalin tjetër tha sot e kishte kapur tha kur kishte zbrit në avionit. Edhe u merr nuk ashtu pastaj. Ja. Si më tha dhe se unë kam çuar edhe tek Aida atëre. Fotot. Nuk mora as informacion, edhe atje s'mora as informacion, nuk vajta me pasaj tek ata. E qartë, nuk shkove më në familje nuk, Bani për të pyetur dhe për të interesuar. Por gjithsesi, unë e besoj që ju sa ish keni dëgjuar lajme kur ata janë rikthyer në Shqipëri, në shtëpinë e tyre, sepse kishë mësuar që kanë ndryshuar dhe emrin. Pra, kjo t'i e përshtypje që ata kanë qenë ka pasur probleme me drejtsinë shqiptare. Nuk e di. E mora vesh nga një person tjetër që ka ndryshuar emrin, ka bërë Flori. Por ju çfarë dyshuat si familjar? Që vajza mu u rrëmbyen në një farë mënyrë edhe pse iku me dëshirën e saj, ajo u gënjye. Ishte 17 vjeç. Tashi u trafikua drejt shtetit. Tashi gënjeu tashi kush nuk e di se çka kanë çash bërë andaj tashi. Nuk e di. Jo, e dyshoni që ka të bëjë me trafikim? Po ajo kuptohet tashi. Që sa ajo humbi, kuptohet. Por ndonjëherë denoncim në shtetin italian aty ku humbi motra keni bër? Jo. Asnjëherë. Jo. Pas disa viteve, nga 1996, kur motra juaj, Mimoza Kalmi, vetëm 17 vjeç, largohet nga banesa 19. Dhe humb çdo lloj kontakti me familjen e saj, në vitin 2008, ajo shfaqet në Greqi. Po. Mund të ma tregosh të episod, dhe këtë informacion që ju keni marrë? Ka qenë në një fshat Kalkidhës. Po.
punon dhe cupa në një lokal. Vajza juaj? Po. Po? Edhe atje po pastroja ta jashtë, tavolinat atje po fshia. Edhe kjo ishte shoqërimi i djalit të ndetit. Se kështu ishte lokali ndetit. Po. Edhe më vjen më pyet, je shqiptare apo greke, qatë qojnë, ke vje martuar, ke fëmi, kishtë të rëgur cupa dhe ajo kishtë ikur pëstaj. Nuk kishtë edhe me mobe cupës. E cupa i kishtë thënë, pëstaj që muam, unë gjaj mamit shumë kishtë thënë. Ajo kishtë këthy kokën kështu dhe kishtë ikur. Nuk kishtë folur. Por, nga e mendua ty që ishte mimoza, ajo grua? Kur në fund të muajt pëstaj, po? Kjo kishtë takur prap të dyqani bukës. Atje. Edhe kishtë thënë që pse s'tregon kështë dhe se ti teze e kishtë. Mami po të kërkon. Nuk jam unë kishtë në ajo. Po që jeti ti kishtë, po pse s'tregon se mami ka qurë dhe... Vajza nga gjashmëria e njohu? Jo, qupa ka qenë 10 vjeqë kur ka ikur kjo. Edhe mand të mend. Qupa i me madhe. Kishtë në gjashmëri, qëfar tha vajza? Ajo ishte, se pasaj në kuri kishtena që mami për të kërkon, ka qërë dhe fotografi në emision, kishtën... Po? Kishtën e kam parë emisionin, kishtën ajo. Ak? Quni e shërritu në e që kishtën Marinelli për qunin tim. Dhe kjo e fakton që ishte vetë mimoza, për deri sa ka pjutur dhe për nipin dhe ka përmundur emrat familjarve. Po, po, se ja vuri vetë emrin ajo, qunit, e tërë kur lindi. Por më pas nuk kishtë mundur, vajze ju e ti me të i numër telefoni? Jo, miku, tha jo. Vajta kërkova në për hotel atje, tha jo, të fshati, tha jo. Nuk gjitha e mërta. Por, qëfar dyshoni? Pra, ajo ka qenë e lirë, ka qenë me një mashkull, ka qenë në Greqi, ka takuar vajzën tuaj... Atje kërë pa, erën e pare, shëqyru me indiali ishte ajo. Po, o erën e dytë? Kërë ishte vetëm dyqan. Por, qëfar e pengon që të lidhet me ju? Nuk e di. Ndoshta ka kaluar ka shumë vite dhe... Nuk e di, edhe vlaj që thoshtë e fillim që nuk dua, ta shi, thot e pranoj. E ka pranua vlaj ta shi, se t'kam të thënë dhe ty që nuk e pranoj, po e pranoj. Dhe tu duat të ndalem, ndoshta ajo frika që familia nuk du mu pranoj, pra atë që bëra në rini, me ndonë gjithë një mimoza, e step të kthej kokën mbrapa, apo të vinë familje me qështë që vlaj juaj gjithë një ka deklaruar që unë nuk e qasë më në shpi me këtë që bëri. Edhe pse tani a i është në kërkim. Tani, tashi se i vati dhe policia, vlaj të policia Interpolit. Kur? Kur bera unë të nëtësimi këtu? Po. E moro në pyetje. E qartë vlajnë, po? Vlajnë. Edhe më deklaroj, si që ishte, më ka thënë vlaj që e pranoj. Nuk është se që atërë e pranoj, nuk është se ka thënë me që nuk e pranoj. Edhe a i është në kërkim të motës? Po. Pra të gjithë ashtë më... Të gjithë, të gjithë. Me zi e pristi që... Ato që po të mje me zi po presin. Që njera, si që mori ajo personit ashtë, që i rasa e mbesës time, ajo foli me tyja. E vërtet, e vërtet. Shkrujti. Po, më ka shkruajtur. Vetëm pas pak në do t'japim të gjitha këto informacione realisht për një zonjë, cila ka shkruajtur nga Italia, ajo komunikon Shqip, të rëgon që është rëmbyer dhe shlerguar nga Shqipria në një mosh fare të re, dikut e 17-18 vjeç, nuk kujton shumë detaje, por disa detaje që ka dhënë përkojnë me Mimoza Kalmin dhe ju dyshoni se mund t'jetë pikërisht dyshojnë, po të shirë nuk e ti. Motra juaj. Pra, janë vetëm dyshime, ende nuk dhjetë e vërteta. Regjiana kanë zirë pikërishë sërishë të foto. Mimoza Kalmi është fotoja që kemi dhe disponojmë ne dhe familjarët dashurmish, një foto realizuar para vitit 1996, kur ajo u largua dhe unë bizhulloj kontakti me familjen, ka qënë shumë ere në këtë foto, ndërsa fotoja tjetër është pikërishë e dyshuara që... Gjithë një dyshojë se mund tjetë Mimoza Kalmi, por nuk dijet e vërteta. Por ajo që dim, bëhet fjalë për një zonjë nga Shqipëria, që ka moshën dikute 20-25 vjetë, që është larguar nga Shqipëria në vitet 95-96, në një moshë 17 apo 18 vjetëse, dhe ajo është interesuar dhe kërkon familjen e saj këtu në Shqipëri, është rëmbyrë, është trafikuar, ka kryuar tashmë familjen e saj, martuar me një shtetas italian, ka sjell një dy vajza dhe kërkon të gjej familjen e saj në Shqipëri dhe ajo që çuditërisht përkon me Mimoza Kalmin është sepse bëhet fjalë për të njëjtin fshat, fshatin Tapi. Po. Dhe unë dua të të pyes,
nga fshati Tapi, se është një fshat i vogël, ju e njini fshatin. Po, po, një. Përveç Mimoza Kalmit, a ka një vajzë tjetër të humbur në atë fshat? Në djenin tuaj? Një që di unë, ajo erdhi në fshat. Erdhi në shtëpi. Lidhi kontaktet. Po, erdhi. Pra, tjetër unë nuk di. Në fshatin Tapi, përveç familjes tuaj që keni të humbur Mimoza Kalmin, nuk ka asnjë vajzë tjetër të humbur. Edhe ajo që humbi ishte moshë kësaja. Po. Edhe ajo erdhi. Pa jo çfarë vitesh ka humbur? Po, shumë vite që ka ardhur. Po, për shumë vite që ka. A është rikthyer? Po, po. Është rikthyer dhe ka kontakte me familjen. Po. Prandaj është e rëndësishme që ne të flasim pikërisht me këtë zonjë, e cila është shqiptare dhe kërkon familjen e saj dhe i kujtohet fjala Tapi, që po. Ka qenë nga Tapia dhe pikërisht edhe Mimoza është nga Tapia. Ajo thotë që nuk më mend shumë thotë, se kam kaluar, më kishte shkruar mua se siç më tha ajo dhe unë i bëra kërkesë në Facebook. Edhe po, ma pranoj dhe fola me të shkrujtur. Por, fillimisht, doa të të pyes si re në kontakt me këtë zonjë? Në datë 13 të shi në marsit, po, edhe kjo i ben kërkes për shoqëri. Kujt? Besës. Besës? Po. Edhe kishë folu gjatë atë nate. Kishin folur dhe çfarë kishin thënë? Po, se një pjesë të komunikimeve do t'i lexojmë sot në këtë transmetim live. Tashi unë i kam hedhur atje se unë nuk e maj mend gjithë ato, po siç më tha ajo. Ato që ti kujton, çfarë i ka thënë? I tha, më tha, tha që kush je ti, kush jam unë me njëra tjetrën ato? Po. Edhe i kishte thënë që ti je çupë filanit për baban e saj, e çun të xajtim. Pra e kishte njohur le të themi. E kishte njohur. Çuni allës mamas ten dhe kishtë ten, mua më ka shpëtuar jetën kishtë. Mamas e saja, besës. Po? Po si që kishtë me atë emër ajo, pra çunin, unë sot e kontrolova telefonin edhe kam gjetur me atë emër, kam gjetur shok në messenger. A ka lidhje me ju? Pra, a, jo, kushurin e sajta, nusë të qënë të gjajtë. Që mos të ngatrojmi... Qishtë të stadio e emrin? Dhe që të datë, jo, mos, unë nuk e di se kush është, po... Jo, jo, që mos ngatrojmi me djali gjajtë, apo djali kushurin, nuk e di... E mbaj si vlatë është. Dua të pyes, ato informacione që ka dhënë kjo zonjë... E, po këto i kishtë ena, jo, këto. Jo, jo, më dëgjo pyetjen që të marrë për shpërgjigjen e saktë, se shumë e rëndësishme. Po. Ato informacione që ka dhënë kjo zonjë, a përkojnë me familjen tuaj? Pra emrat që ka përmund? Me ato emrat, po, si pra, që kërkon, kështë e pjotër për zëzallar, të ronë kjo, ronë aji. Pa të ribi tjetë Mimoza, nësa mua, ajo ka pyetur. Kurse mua më shkruan filan qatë gjathët, sa i ka vdekur. Po. Të shi sa jo nuk e di, e di e pëse din që se shë ajo. Edhe më thotë filani, thoshte, më maj men që më thoshte ikë në shpi. Kurse që një gjatë, me filan e emrë, thoshte, më thotë që më kapte për, e maj men që më kapte për floku gjithë një. Në gjithushe. Nuk e di, ka që më shkruan dhe këshu mua, ja, nuk e se më shkruan dhe shdoj gjë këshu drejt për drejt. Këtu janë detaje shumë të rëndësishme. Nëse ajo ka pyetur për emrat e familjarve, ka pyetur për xhexhallarët e saj, dhe emrat janë të njëjtë me xhexhallarët e Mimozës, atëherë i bie ti Mimoza. Se njëri i panjohur, që nuk e një familjen tuaj, të japi emra konkret, të kujtoj detaje nga ka familja... Në tregot të drejtën, kush qie, se me zi po presi shkruve. Po për familjen, pyeti për nënën, babain, motrat... Nuk mi tregoj të gjitha moto ajo, po më pyeti për... Më pyeti për gjitha, po më nuk mi tregoj se slafosa shumë atë, më të mbesën pra, time. Pra, i quat ju në një foto, foton e nënës, babajt, a i kujton të kjo zonjë... Kurse, kam qupën e lushit kështë në këtu, kështë në ajo, edhe kështë drugo foto, edhe ka që kështë shkëtu mashallah kështë në, se e ka letë vogullë atërë, kur iku ajo. Po për nënën i kujtuat e imë nënës, babajt, i mban të mëndë? Kur i tregova unë që ka vdekur kjo, ka vdekur a i tha, ajo tha, qoj me ato, me lotë kështu. Po jo, i njinte? Në messenger. Kur ti i përmend e imë nënës dhe babajt? E po i kështë kujtuar ajo, kurse unë jo, nuk i kam kujtuar. Kurse ajo ja kështë dërguar të gjitha, edhe ajo më hodhi një ashtu tha me të qara, tha. Edhe... Pra ka pyetur për nënën, për babajnë vetë, po, para. Po. Emrin e nënës dhe babajt e ka thënë vetë? Për këta nuk ma tha më për babin, për mamin. Ndërkohë që regjia do na ndihmoj në këtë momente me një pjesë të komunikimit, Angjëllushe, që ke pasur edhe ti, edhe Mbesa. Po. Na ndihmoni ta kemi se edhe komunikimin. Nuk do të asaj nuk i lexoj se sot ja mora. Ja, do t'i lexoj unë me kujdes një pjesë të komunikimit që keni pasur pikërisht me këtë të dyshuar, me këtë zonjë, që dyshohet që mund të jetë Mimoza Kalmi dhe ka shkruar nga shteti italian. Mirëmëngjes Stella Ida,
e kam emrin, Tela Ida e kam emrin, thot, jam shqiptare, por nuk është se mbaj mend për Shqipërinë. Ndërkohë që ti e pyet, po mua më mban mend, jam motra e madhe. Ka marruar shumë gjëra nga Shqipëria, përgjigjet ajo. Të lutem, më thuaj të vërtetën, i shkruan ti, kush je, se mezi po pres të të gjej. Ndërsa e dyshuara, Tela Ida përgjigjet, vetëm mbaj mend që më kanë rrëmbyer pak poshtë shkollës Tapi. Ka i shdi, thot. Ndale regjia i lutem, sepse dua të gjitha këtë komunikim të diskutojmë. Ajo ka përmendur që mbaj mend që më kanë rrëmbyer te shkolla Tapi. Për këtë habite më në dita se ajo shtëpi nuk e ka aty në Tapi. Po është afër me Kuçovën, po lagje poso bllokit quhet. Ka shkollë, çfarë është Tapi? Shkolla është Tapi. Quhet shkolla Tapi. Po. Jo shkolla ku ndan Tapi e madhe me Tapi në vogël, janë dy ato Tapi e qartë, po. Është në mes. Edhe se ku poshtë, se në mes, se është një rrugës që del Kuçovë, nuk e di. Por ekziston. Po, pra, po, kjo shkollë po, dhe vendi po, në Tapi, po, që përputhet me vendlindjen po, tuaj, ku ka jetuar motra juaj, që po, sot është e humbur Mimoza. Ndërkohë, ti shkruan, unë jam Lushi, në qoftë se je ti, Moza, kërko në YouTube tek emisioni Pa Gjurmë, sepse ne të kemi kërkuar aty. Ndërkohë që ajo të përgjigjet, të lutem, nuk është se mbaj mend të mirë, se kam kaluar shumë gjëra të këqija, para se të më shpëtonte një djalë të cilin sot e mbaj si vlla, thot. Po, më kujtohet pak fare Mozi. Kush është Mozi? Ajo, se Mozi i thoshim ne. E, për këdhelit me emrin Mozi. Po, Mozi i thoshim ne. Mozi i thoshim. Dhe ajo shkruan që po, më kujtohet pak fare Mozi, që po, e keni thëritur ju Mozi. E di çfarë mbaj mend atë Kelin, po, që më kapte prej flokësh. Kush është Keli? Çfarë do të çaj thash? Pa e pas ka dhënë gjithë detajet që nuk e di, janë të familjes tuaj dhe nuk e di, kjo t'i e përshtypje që mund t'i jetë vërtet Mimoza. Që... Dhe Sadikun, kur më thoshte shko në shtëpi. Sadiku është Xhaxhajin, po ka vdekur tash. Pra ka përmendur dhe emrin e Xhaxhajit. Po. Nuk më kujtohen emrat e të gjithëve, thot. Sepse e ka përmendur pak më lart që kanë bërë një jetë të keqe dhe ne realisht nuk e dim se çfarë ka ndodhur me fatin e kësaj shqiptare. Në shtetin okay, italian, ajo okay, shprehet që kam bërë një jetë të keqe. A është vërtet kështu, si thot ajo që ka shkruar, a nuk e di ç'të them. E qartë, e qartë. Yeah. Të lutem, je Mozi apo dikush tjetër i thuaj ti, yeah, sepse po, Mozi e keni përkëdhelur. Po, po deshe më merr me kamër dhe të flasin. Po, nuk më mori. Zonjë, më vjen keq. Por nuk jam unë ajo, thot. Që doni ju, thot. Që doni ju. Dhe ka ndërprerë në një farë mënyre po, bisedën dhe vazhdon biseda me mbesën që ka shkruar mbesa po, juaj. Po. Mi mbroma, i thot ajo, dhe ajo e pyet, mbesa e kadrije si e ti? Kadrija është gjyshja saja, nëse zë qajtim. Pra të gjitha e emrat që përmend kjo zonjë, po, janë të familjes tuaj. Edhe lullin e jati e kishte përmendur. Unë jam, i thot. Qofsh mirë, i thot ajo. Faleminderit shumë. Nga e njini kadrien ju, e pyet mbesa, pikërisht të dyshuarën që ne dyshojmë që mund të jetë Mimoza Kalmi. Unë jetoj në Rom, thot ajo, në Itali. Kam vite që kam ikur, po nga Tapia jam edhe unë. Pra, nga Tapia e përcakton jam edhe unë. Po. Dhe Mimoza Kalmi është po nga Tapia. Ndërkohë që jam goca e djalit të madh. E lulit, thot, e pyet? Ja. Luli është i jati e sajtë, mbesës. Që është vllai? Çuni Xhaxhajt tim. Çuni Xhaxhajt. Po. Jo vllai jo, juaj. Jo, jo, vllai im jo. Po, e lulit. A ke dy nishane në pjesën e fytyrës? Pjesë, se i thash, i thash unë që pyete për nishanet. Ka pasur nishan edhe... E, kam shkruetur edhe këtu unë, po ka, kishe një nishan këtu po, atë po, zi. Po, të pyes tani se jemi në transmetim live dhe në ndjekin. Po, kishe një nishan zi këtu, ajo, pa ajo thot që unë jam djegur. Jam djegur. Edhe me, e kam bërë plastik, edhe me është dukur në shanë. E dhe shumë gjithu shemë. Këtë të bëjë, kjo më bëjë më që dyshojnë, se nuk... Emrat që ka përmëndu. Po, nuk edhe këtë që thot apë në shanë. Ajo thot jam nga Tapia, ajo thot që emrat e gjëgjallarve. Jo, dojgja, jo, jo, dojgja, jo, nuk e di. Këtë dyshojnë. Bëjt fjalë për një shqiptare. Një shqiptare që sot në shtetin italian dhe konkretisht në Rom të Italisë, ajo mban emrin Tela Aida, nuk e dim.
është nickname-i... Tela Aidi e ka jo. Gjithsesi është një nickname që ajo mban në Messenger, por ne nuk e dim të vërtetën. Ju jeni lidhur dhe dyshoni që mund të jetë mimoza, thjesht fakti se ajo ka përmendur disa emra të familjes dhe çuditërisht një panjohur që kujton disa emra që përkojnë në familjen tuaj, padyshim që keni të drejtë të dyshoni që mund të jetë mimoza. Para 2-3 dite, atë që kishe shkruar ajo te adresa saj atje. Po. Kishe shkruar jam një zonjë nga Kosova, jam rritur, kam lindur dhe jam rritur në Tapi. Do vi së shpejti, do hapi biznes, një rrobaqepsi në Tapi, thoshte shkruar. Kalibaj, kishe bërë shok dhe atë ajo dhe kishe lexuar edhe ai thoshte kështu që i kishe hedhur Facebook pastaj ai. Edhe... Sepse ne jemi në këtë transmitim live dhe ndiqemi në fshatin Tapi. Ai... Nëse ka ndonjë vajzë tjetër të humbur nga fshati Tapi, që mund të përkojë me të dhëna që ne po nxjerrim në këtë moment, me këtë zonjë, e cila është shqiptare, është nga Italia dhe thotë që jam e humbur dhe kërkoi familjen time, sepse është rrëmbyer në moshën 17 vjeçare dhe pak detaje kujton dhe nuk e dim se çfarë i ka ndodhur pikërisht në jetën e saj në shtetin italian ato vite të frikshme, 96-97 kur vajzat shqiptare rrëmbeheshin dhe trafikoheshin nga fqinj, nga të afër apo nga ta të quajtur burrat që pranoni që t'i meni nuse dhe më pas me skafi dërgoni drejt Italisë. Një tortur është bërë me vajzat shqiptare në shtetin italian dhe kanë qenë plot histori të dhimbshme që janë rrëfyer shumë gra të trafikuara pas shumë vite së cilat kanë rrëfyer jetën e tyre në shtetin italian, ku janë djegur me cigare, ku janë rraur, janë dhunuar, që ato të dalin në rrugë dhe të bëjnë punojse në seksit. Dhe ne nuk e dim se çfarë i ka ndodhur sa i zonje, traumë pas traume që ajo sot nuk banë mend asgjë. Dhe unë dua të kujtoj në këtë moment Angjëllushe, një histori të një vajze nga veriu i Shqipërisë, që u rrëmbye në 94-ën dhe u gjet në vitin 2019 në studion e emisionit Pa Gjurm, dhe ajo përveç se mbiemrit të saj nuk kujtonte asgjë. Por ka qenë 14 vjeç kur është rrëmbyer. Dhe në momentin që ne kemi trajtuar dhe është lidhur live me nënën dhe babain e saj, ajo atëherë filloi të kujtonte më shumë detaje nga familja. Kështu që unë nuk dua të flas më shumë, por ajo ishte torturuar derisa ishte munduar një shoqat në shtetin italian, motra Tereza që e kishin marrë dhe më pas me anë të psikologëve e kishin trajtuar derisa ajo kishte dalë sërish në jetë dhe ishte martuar dhe kishte krijuar familjen e saj. Dhe këto janë historia të dhimbshmeve, të grave shqiptare, të trafikuara në ato vite, të cilat janë torturuar nga tutorët të cilët kanë bërë çmos se ato të bëjnë punojse në seksit dhe ata të përfitonin para në ato kohë. Prandaj e ngre zërin fort, që ne nuk e dim çfarë i ka ndodhur kësaj zonje. Se kjo kishte përmendur që në atë kohë mua më kam kaq di kishte se unë kam në një letër që kam tu e kam mbiemrin Kallmi. Nga ajo të rash ty e kishten. Kam mbiemrin Kallmi, po, që i shkoi. Po emri e kishte çuar tjetër, ma pru një djalë atë Kallbato këtë çifti ka. Se ajo ka hyrë në Facebook, në rrjetet sociale dhe ka kërkuar me mbiemrin Kallmi dhe kush i ka dalë ka bërë ftesën për t'u lidhur. Për të gjetur dhe ajo familjen. E, nuk e di dhe... Por, e kam emir besi e kështën. E dashur Angjëllushe, ne i kemi të gjitha kontaktet e kësaj zonje dhe nuk i kemi bërë publik, se ndoshta teleshikusit, ata që cilët edhe që duan të na ndihmojnë, mund të hynë adresën e saj, mund të shkruajnë dhe na dëmtojnë ne. Ne do flasim me këtë zonjë. Ne kemi nisur tashmë atë urën tonë të komunikimit. Ajo është e vërtetë që nuk mban mend shumë gjëra. Po. Ne do bëjmë të pamundrën që në ditët në vijim të jemi në transmitim live dhe ajo të tregoj çfarë i ka ndodhur në jetë dhe çfarë kujton, ndoshta edhe personat me të cilën ajo jetoi dhe bashkëtoi në shtetin italian për të mësuar kush ishin ata të parët që e çuan në Itali. Unë uroj që të jetë motra juaj dhe ju të lidhni kontaktet, por edhe në qoftë se nuk është motra juaj, mund të jetë një tjetër vajzë e humbur, një tjetër vajzë që mund të kërkohet nga familjarët. Kush ketë fatin? Unë dua të bëj thirrje në këtë moment për motrën tënde Mimoza Kallmin, që gjithë ata që janë duke na ndjekur, nëse e njohin këtë histori, jam të lutur të lidhen me studion e emisionit Pa Gjurmë. Mimoza Kallmi, dashur miq, u largua për herë të parë nga shtëpia e saj në vitin 1996 dhe u trafikua drejt shtetit italian. Kështu ka dyshuar familja e saj. Por gjurmët e fundit janë viti 2008 nga Greqia, ku besa e vetë e ka takuar. Ndërkohë që familja dyshon për një zonjë që jeton në Rom që mund të jetë mimoza, por ende nuk dihet e vërteta. Të dhënat e kësaj zonje të panjohur deri në këtë moment për ne, të çojnë tek mimoza, sepse ajo tregon që është nga Tapia dhe shumë emrat familjes tuaj i ka përmendur, por gjithsesi
e theksoi. Është një shqiptare e humbur që kërkon familjen e saj në Shqipëri dhe unë i bëj thirrje të gjithëve ju që jetoni në Tapi, që mund ta njihni këtë zonjë apo që mund të ketë një vajzë tjetër të humbur në fshatin Tapi, jeni të lutur të lidheni direkt me redaksin e emisionit Pa Gjurmë. Por dua t'ju bëj thirrje, nëse ju keni informacion, mos hezitoni të lidheni me studion e emisionit Pa Gjurmë për Mimoza Kalmin. Ne kemi dy numra kontakti në dispozicion, një numër fiks dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. E dashur Angjëllushe, nuk dua të të mbaj gjatë në studio, por dua që ta mbyll me një mesazh. Një mesazh që janë fjalë zemre që i drejtohesh motrës tënde. Unë asaj i them, Odeta, në qofse është ajo, ajo të bëhet gjallë, si e kam kërkuar dhe me mesazh, në qofse është ajo të bëhet gjallë, më thoj mua që jam gjallë, kaq dua unë nga ajo, unë nuk dua asgjë tjetër, vetëm dua të mirën e saj. Se më ka marrë malli shumë. Mezi po pres. Unë që a dite që më ka ardhur, që bëra shok, unë nuk e kam trupin të qetë. E të besoj, dhe ta uroj me zemrën, do bëhemi bashkë në kontakt për gjithçka. I them që dua shumë, shumë, edhe o Zotë, siç më ka thënë, që shor, inshallah më ardhë më shpejt, në qëse është ajo. Uroj, uroj të jetë motra juaj, por ne do bëhemi bashkë në kontakt për ta verifikuar deri në fund dhe për të zbuluar identitetin e vërtet të kësaj zonje të panjohur për ne. Falenderoj Angjëllushe. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë, do për emisionin mbarësi paçin për çdo njeri. Të lumt goja. Mirë, do të shkëputemi dashur miq në këtë momente për të ndjekur këshillat e biznesit dhe rikthehemi sërish bashkë në pjesën e dytë. Mirë, jemi sërish bashkë dashur miq dhe në këtë momente ne do të vazhdojmë me historinë e Meladin Adilit, një 28 vjeçar nga Kuksi që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen konkretisht në 4 shtator të vitit 2022 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Regjia të më ndihmoi me foton e Meladin Adilit. Ne kemi trajtuar vetëm përpara pak ditëve historinë e Meladin Adilit dashur miq, i riu i cili doli për të mbledhur boronica në Bjeshk, konkretisht në zonën e Borjes dhe nuk u kthye më pranë familjes së tij. Ka kaluar një kohë gjatë dhe familjarët po bëjnë kërkime kudo, por fatkeqësisht nuk kanë gjetur asnjë gjurmë të të riut. Përpara disa ditëve kur kemi qenë në transmetim historinë e Meladin Adilit, mbriti një informacion ku një shqiptare nga Prizreni i Kosovës na telefonoi dhe tregoi se ajo dyshonte se Meladin Adilin e kishte hasur në Prizren ku madje bashorti i saj kishte komunikuar me atë. Ajo kishte parë në kanalin tonë në YouTube emisionin dhe bazoi nga fotoja që ne kemi publikuar. Por në këtë momente unë dua të jem në një lidhje direkte pikërisht me babain e Meladin Adilit, pikërisht me zotin Izudun Adilin, por do të kem edhe Monkirën, motrën nga Franca dhe përshëndes babain. Zoti Izudin, përshëndetje. Dërkohë që regjia do bëhet gati që ta kemi në lidhje telefonike babain, që ka lutuar menjëherë drejt Prizrenit, ku është takuar me dëshmitaren, ku ka bërë dhe denoncim në policinë e Prizrenit, ku kjo e fundit menjëherë ka nisur kërkimet, dhe ne urojmë dhe shpresojmë që të arrijmë në gjurmët e Meladin Adilit. Por unë dua të rikujtoj edhe njëherë atë dëshmi që kemi dhënë për 28 vjeçari dhe rikthehemi në studio. Meledin Adili është një 28 vjeçar nga fshati Borje i Kuksit, i cili rezulton në sketën e të humburve që prej datës 4 shtator të vitit 2022. Atë ditë, ashtu si çdo ditë tjetër, i riu nis për të mbledhur boronica në Bjeshkët e Sharrit të Kosovës, për të siguruar jetesën, por prej asaj dite ai nuk është kthyer më në shtëpi. Meledini ishte i shoqëruar nga disa shok, të cilët në Bjeshk u shpërndan në rrugë të ndryshme. Pasi shokët u kthyen në shtëpi, vunëresë Meledini mungonte. Prania e mjegullës dyshohet se ka shkaktuar humbjen e rrugës në kthim të të riut. Për herë të fundit, thuhet se është parë nga shokët e tij të punës në vendin e quajtur Zhilibeg, që gjendet në afërsi të fshatit të Brod të komunës së Dragashit. Meledini ka patur me vete edhe një aparat celular, por pas zhdukjes, askush nuk përgjigjet. Në kërkim për të gjetur të riun, janë përfshirë policia dhe ushtria e Kosovës, njësitë speciale të policisë së Kosovës, banor të Borjes, vullnetar nga Restelica, Brodi, Globoçica, Krusheva, Zlipotoku dhe vendbanimet e tjera malore të Dragashit, por deri më tani, asnjë gjurmë e tij. Familjarët dyshojnë se djalin e tyre e kanë rrëmbyer,
pavarësisht se sipas tyre, me Ledinin nuk ishte asnjë konflikt. Mirë, dashumiq, kjo ishte historia e Meladin Adili, si ka i ka humbur kontaktet me familjen, por në këtë momente unë do kem babain e ti, Zudinin, i cili do më tregoi takimi që ka pasur me dëshmitaren në Prizren, ajo që ka treguar se një djalë të ngjashëm e ka takuar pikërisht në këtë qytet. Zoti Zudin, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Falenderoj që të kam në këtë lidhje dhe dua të të pyes, çfarë ndodhi atë ditë që ti udhëtove drejt Prizreni dhe u takove me dëshmitaren? Unë u takova me burin e dëshmitares, ai si është. Po. Tamam si ka fol me djalin. Ai 99% tha, si ka zonë ju tha, ki është ai djali tha. Po nuk e disha tha se është i humbur. Se e kisha marrë te shtëpia tha, po s'kam çfarë bëj tha se unë nuk e disha se është i humbur tash kur e ka pa gruaja tha. Në emision, tha, atër ka thënë gruaja ta marrë telefon në hotelin, tha, ti lajmëroj se unë kam pa në filan vend, tha. Gjithsesi, unë me qenë që arritëm te kjo dëshmitare, më ka telefonuar dhe pas emisionit, unë dua t'i kërkoj një ndjesë publike, sepse ajo nuk ka dashur që imazhi i saj të publikohet, por fatkesisht në atë transmetim live kemi nxjerrë një foto të saj, teksa ajo ka folur me mua dhe ka dhënë këtë dëshmi, kështu që dua t'ia kërkoj këtë ndjesë për të qenë edhe korrekte me atë familje që po na ndihmon pikërisht për djalin tuaj Izudin. Ndërkohë, ndonjë detaj, ndonjë të dhënë tjetër të tregoj ky çift që përkonte me djalin tuaj? Si mas të onave si jipke, a i buri me i fjalla i shoki nga Prizreni, 90% ashtu është, vesh pak ma i dobo, tha, se në fotografi si Adam ne, tha, jo këshu, tha, pak ma i dobo tishtë, tha, pak i kërusun, tha, me roba pune. Izudin, ju me njerë keni shkuar edhe në policin, e këti qyteti ku keni bërë një denoncim. Po. Ndërko, edhe ne jemi lidhur me policin, dhe policia e Prizrenit ka nxjerrë edhe një deklarat për mediat lokale aty në qytet, ku ka shpallur të humbur djalin tuaj me gjitha informacionet që ju keni dhënë në policinë e Prizrenit. Pra tashmë informacioni dhe gjurmët e fundit që dyshohen se mund të jenë në këtë qytet, edhe policia e këtij qyteti ka nisur tashmë kërkimet me shpresën që mund të gjendet Meladin Adili. Faleminderit do Zoti, inshallah muajin e shejt me të paktën një lajmë të mirë me në kallëzut pak të në policia. Izudin, unë e kujtoj mirë dëshmin. Zonja tha që a i kështë veshur disa roba që t'jep të përshtypin që punonte për një firmë aty në Prizren. Po. Një firmë dërtimi, diçka e tillë. A i dhe të gjitha këto dyshime në polici? Sepse policia e ati qytet një di shumë mirë. Me roba pune, roba firme, Michel, tha i. Në një firmë, tha, ishte se me roba pune, tha, me balti ishte, tha, i përlynë, tha, me loqë, tha. Kështu na tha i personi, Mihel. Ndaj, me zitën e sot, me ne e solëm sërish në vëmëndje, në fokus, historin e djali tuaj me shpresën për gjitha ta shqiptarë nga Kosova dhe konkretisht nga Prizreni që janë duke na ndjekur nëse e njojnë Meladin Adili që regjia më njerë do më nxjerrë foto dhe pasaportën e këtij të riu nga Kuksi, janë të lutur që qofë anonim të lidhen me studion e emisionit Pa Gjurmë. Meladin Adili dashumiq është vetëm 28 vjeç, vendlindja Borje Kuks, ka humbur zhollë kontakti me familjen në 4 shtator të vitit të 2022, u ngjit në Bjeshk për të mbledhur boronica dhe nuk u kthye më kurrë në familje dhe familjarët janë normalisht të merakosur dhe ende nuk kanë një informacion, një adresë sakt. Izudin, unë dua realisht të vinë informacione ditën e sotme, të arrim sa më shpejt në gjurmët e djalit tuaj, sepse e di shumë mirë sa ju mungon dhe këtë gjë e kuptoj kur ju më merrnin telefone dhe vajza juaj Monkira që më telefonon dhe më shkruan vazhdimisht. Dua që t'i japësh një mesazh sepse jam në limitet e kohës. Mesazhi im çfarë më thon? Kush e ka e kush e ka pa këtë djalë? Ta vejë dorën zemër, të marë telefonit, lajmëroje emisionin Pa Gjurmë. E urojmë. Kështë mesazhim. E urojmë dhe lutemi, Izudin. Në falenderoj policinë e Kosovës, ka shoshnu, ka vrapu me gjithë mu, me i fjallë kena vrapu, ku kam dashtun. E falenderojmë edhe policinë e Kosovës, falenderoj Izudin, dhe ta urojmë e zemër, ta gjesh djalin të në të humbur.
Regjia vazhdon të mbaj foton e Meladina Adili dhe unë dua t'ju bëj thirrje. Pikërisht për këtë 28 vjeçar, kush ka informacion, është i lutur të lidhet me numrat e redaksisë së emisionit Pagjurm. Kemi dy numra në dispozicion, u vazhdimisht e theksoj, kemi një numër celular dhe një numër fiks që do të poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani edhe në adresën tonë të Facebookut Pagjurm Report TV. Mos hezitoni nëse keni vërtet informacion për të riun, nga kuksi që humbi kontaktet me familjen në 4 shtator të vitit 2022. Ne kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme. Ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund. Bashkë takohemi nesër live ora 16. Mirupafshim.